policia, komentoni. Unë le kom dhe shumë drejt dhe shumë mirë. Çdo njeri zgjuaj shkath sot do të komentoj ndërgjegjen, pasardhinë ato. Do të aplikoj sepse aplikimet online janë gjitha. Nuk mund të kontrollojmë çdo punëtor njeri thjesht që vjen në pushtetin. Njëri që e ndërgjegjëm e i pastër, një vetë vetën e vetë, duhet të marrë mirë veten. Pasartin rregullit. Për mendimin tim, kika qenë shtetet dhe dje shtet. E mora vesh, ndoshta do të vëjmë qik me shpatulla pas murit, e ti pse? Po ta i bëj dhe njërë pytjen. Po, balë sa dur, po. Erën Velia i tha, për të zgjuar nga gjumi nuk më nevojitet zilja e orës. Po. Por pickoj veten. Po. Mirë, po si mund pickosh veten kur janë gjumë? Ti, aje ka pickoj veten ma në portaleve. Aje t'ka aplikuje, t'ka thanë 30% ke Albania. Për të moqë vidrar përnësia për shpinë, për tokën, për gjerëbërimim, për siguracionet, për punë që për në punëzes. Sepse ujtja shumë i pasën nga Tirana, duke shko ujtë në droqë, të rëbullohë gjatë rrugës. E marrës. Respekte, Erën Velia i rësukseze e jetë e punë barë.